Ora është 19 minuta mbrëmë, ky është edicioni qendror i lajmeve në televizionin kombëtar Vision Plus. Ja dhe titull kryesor për sonte, ente 26 vjetor. Formohet kuvendi i Kosovës, Glau Konjufca zgjidhet në krye të parlamentit, vetë vendosje dhe LDK pa marrëveshje në seancë, i paqartë fati i qeverisë. Lulzim Basha mbledh krerët e degve në fokus situata e familjeve të prekura nga tërmeti dhe aksioni i opozitës gjatë vitit të ardhshëm. Sot shënohet një muaj nga tërmeti shkatrimtar i 26 nëntorit, mira familje në çadra, hotele dhe shtëpi me qira, bilanci i dëmeve drejt përfundimit. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, gjithashtu në edicionin qendror të lajmeve ndër të tjera do të ndiqni. Prokuroria e Tiranës shpall mos kompetencën për dosjen Meta Dvorani, padia e presidentit do të hetohet nga struktura e posaçme antikorrupsion. Policia shton masat në pikat kufitare dhe fokusohet tek siguria rrugore. Në Tregje inspektorët e AKU-s bëjnë kontrole për sigurinë e ushqimeve. Përshëndetje, shkojmë tani me radhë. Kuvendi i Kosovës do të drejtohet nga Glauk Konjufca, i cili u votua edhe nga deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Konjufca është i vetëvendosjes. Pas formimit të parlamentit u zgjodhën edhe nën kryetarët nga vetëvendosje dhe LDK, Partia Demokristiane dhe nga Pakicat, por nga Partia Demokratike. Por konstituimi i kuvendit nuk do të thotë se dy partit fituese të zgjedhjeve do të qeverisin së bashku pasi ato shkuan në seancë pa një marrëveshje. Legjislatura e 7 e Parlamentit të Kosovës është miratuar në seancën e konstituimit, ku dy partitë kryesore u përfaqësuan pa një marrëveshje koalicioni pas dështimit të 4 javëve bisedime. Deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Glauk Konjufca është zgjedhur kryetari i kuvendit me 75 vota pro, 27 kundër dhe 6 abstenim. Me zgjidhjet deputeti Glauk Konjufca. Në fjalën e tij përpara të zgjedhurve, kryeparlamentari Konjufca deklaroi se të gjitha veprimet e së ardhmes do të jenë në përputhje me kushtetutën e vendit. Ju falenderoj që na e besuat këtë detyrë të rëndësishme dhe e cila është me shumë përgjegjësi. Ne ju garantojmë që edhe si kryesi e Kuvendit Republikës Kosovës, që do t'i kryem detyrat tona, ashtu si që kërkohet, me shumë nderë, si pas ligjeve të Republikës Kosovës dhe si pas kushtetutës tonë, e cila është në fuqi. Këtë të ente, Kuvendi gjithashtu ka zgjedhur në postet e nën kryetarve Arbëria Nagafcin nga Lëvizja Vetëvendosje, Kujtim Shalën nga Lidhja Demokratike e Kosovës, dhe Memli Krasniqin nga Partia Demokratike e Kosovës, kurse nga komunitetet Slavko Simic nga Lista Serbe dhe Fikrim Damka nga komunitetit Turk u zgjodhën po ashtu nën kryetar të kuvendit. Me zgjedhjen e kryetarit dhe 5 nën kryetarve ka përfunduar procedura e konstituimit të kuvendit të Kosovës. Por çfarë ndodh pas konstituimit të kuvendit? Presidenti propozon emrin e kandidatit për kryeministër, i cili duhet të marrë mbështetjen e shumicës së deputetëve. Nuk është e qartë nëse LDK do të mbështesë ose jo Albin Kurtin apo vendi do të shkojë në zgjedhje. Kjo pasi gjatë pasdites Isa Mustafa nuk e përjashtoi kalimin në opozitë. Presidenti Hashim Thaçi ka uruar deputetët që morën mandatin në seancën e kësaj të enjteje të konstituimit të parlamentit të ri. Në një postim në rrjetin social, Thaçi u bëri thirrje aktorëve politik të lënë më njanë interesat e të punojnë për krijimin sa më shpejt të institucioneve të reja. Pas konstituimit të kuvendit vjen hapi i dytë, ai i formimit të qeverisë. Neni 95 i kushtetutës përcakton se pas zgjedhjeve, presidenti i propozon kuvendit kandidatin për kryeministër në konsultim me partinë politike ose koalicionin që ka fituar shumicën e nevojshme. Në bazë të kushtetutës, kandidati për kryeministër jo më vonë se 15 ditë pas emërimit, paraqet përbërjen e kabinetit përpara kuvendit dhe kërkon miratimin nga ana e legjislativit. Qeveria konsiderohet e zgjedhur nëse merr shumicën e votave, minimumi 61 të gjithë deputetëve të kuvendit. Nëse përbërja e qeverisë nuk merr shumicën e votave të nevojshme, presidenti brenda 10 ditësh emëron kandidatin tjetër sipas të njëjtës procedurë. Dhe nëse asherën e dytë nuk zgjidhet qeveria, atëherë kreu i shtetit shpall zgjedhjet, të cilat duhet të mbahen jo më vonë se 40 ditë nga dita e shpalljes së tyre.
Edhepse duket se mundësit për të shkuar në zgjedje janë të mëdha, marrëdhënia mes Albin Kurtit dhe Isa Mustafës është e paqartë. Të dy liderët nuk kanë deklaruar hapur dështimin e negociatave, por Isa Mustafa paralajmëroi paraditen e sejntes në një konferencë për mediat daljen në opozit. Nëse devizave të vendosje nuk është gati për këtë marveshje dhe është e lidhën demokratike të Kosovës si penges, atëherë unë po deklaroj sot me pëlqimin e kryesis se lidhë demokratike e Kosovës është e gatshme të zdorë nga gjitha kërkesat për përgjegjësi institucionale dhe nga gjitha pozitat duke alën këto levizjes vetëvendosje. LDK e mbajti fjalën duke votuar Glau Konjufcën si kreun e kuvendit, por a do të ndodhte e njëjta gjë me emrin e kryeministrit? Kjo mbetet për tu parë gjatorve në vijim. Dhe të përpiqemi të kuptojmë diçka më tepër çfarë po ndodh në Kosovë pas formimit të parlamentit atje dhe zgjedhjes së kryetarit Glau Konjufca. Në studio është ftuar analisti dhe njohës i çështjeve të Kosovës, zoti Enver Bytyçi, më mbrojmë mirë se erdhët. Atëherë ka paqartësi nga publiku, nga lajmet që dëgjojmë deri në momentet e fundit, a ka marrëveshje apo kjo tregon se LDK-ja dhe vetëvendosja janë duke u larguar nga njëra tjetra? Lidhja demokratike e Kosovës dhe vetëvendosja janë dy parti jo të të njëjtit spektër. Përkundër, janë dy parti krejt ekstremet të ndryshme. Në pole të ndryshme të spektrit politik në Kosovë ose të spektrit politik, dhe si të tilla sigurisht që do të kishte vështirësi për të realizuar një marrëveshje midis tyre për qeverisjen e Kosovës. Por ka dy elemente. Së pari, sovrani votoi që këta dy parti që ishin në opozit të marrin mandatin e qeverisjes së vendit. Së dyti, në diskutimet që janë bërë për programin politik të qeverisë së ardhshme të dy partive politike, nuk ka patur probleme dhe konflikte midis tyre. Konfliktet erdhan kur dolën në tavolinë emrat dhe pozicionet që do të zinjeshin në atë që nga njëherë i themi tepsi. Qartë, kulaci. Kulaci. I thonë ndej. Por, si sigurisht ata e motivojnë me përgjegjësi dhe jo me tepsi në Kosovë, në Shqipëri është pak më ndryshe, por është vërtet edhe përgjegjësi të qeverisësh dhe duen zgjedhë dhe përzgjedhë emra dhe autoritete të afta dhe të devotshëm për të realizuar atë detyrë që u ngarkohet, por gjithsesi fakti që ngërë që u kryu në tek posti presidentit dëshmon që prioriteti partive politike në vendet të cilat ende nuk janë me një demokraci të zhvilluar, prioritet janë postet, pushteti dhe jo programet dhe zhvillimi politik. A ka gjasa që LDK të kaloi në opozit ashtu si që la të kuptohet si një opcion të mundshëm, zoti? Unë e përjashtoj kategorikisht të mundësi, pavarësisht qëndrimeve refraktare që mban zoti Mustafa. Është e ditur tashmë që fitoren e LDK-s e ka realizuar Vjosa Osmani dhe jo Isa Mustafa. Duhet të jemi realist. Kjo është e qartë. Dhe nuk mund të pretendoj Isa Mustafa që të mbaj peng Kosovën për postin e presidentit. Sigurisht posti i presidentit është i rëndësishëm, për mua duhet të ketë një balans pushtetesh, janë dy parti që kanë vetëm një deputet diferencë me njëra tjetrën. Kjo i kushtëzon ato që të krijojnë balancën e pushtetit, do më thënë jo një parti të ketë të gjitha postet dhe të gjitha pushtetet, do më thënë jo njëra parti të ketë edhe presidentin edhe kryeministin, kjo është sepse janë dy poste ekzekutive më të rëndësishme të shtetit Kosovës, si çdo shteti tjetër, dhe përpasoj, mendoj që duhet të vinë në një ujdi, në një marrëveshje. Ka një spekulim se shkak për këtë ftoje të ditëve të fundit, për këtë largim të palëve, u bë një qëndrim që në fakt zoti Kurti e mbajti në mediat e Shqipërisë kur tha se në Kosovë deri më sot kanë qeverisur kryeministra që kanë grabitur, kanë vjedhur etj. A është e mundur që Isa Mustafa të jetë nxehur prej kësaj deklarate? E vërteta është që zoti Kurti sigurisht është në të pozicion bisedimesh dhe akti për krijim qeverie është i ri, ka eksperiencë, ka përvojën e duhur dhe përpasoi edhe gabon lehtë.
ai ka gabuar në disa raste, për shembull në momentin që ka artikuluar emrin e Vjosa Osmanit për presidentet të Republikës. Sigurisht ajo e meriton dhe është e afta krye atë pozicion, por nuk i takon vetë vendosjes dhe eksponentëve të partisë së Albin Kurtit të përcaktojnë emrat se kush duhet të jetë presidenti Republikës, ku është fjala për një eksponent të një partije tjetër, me cilën ti po bashkëbisedon për qeverisjen e vendit. Kjo artikulimi i emrit të Vjosa Osmanit i acaroi marrëdhënit midis tyre. Pastaj, kritikat që Kurti i lëshon akoma si një opozitar për qeverisjet e mëpashme, ose për kryeministat e mëpashme, sigurisht që krijojnë ngërrë, sepse në fund të fundit, ata që kanë qeverisur janë njerëz, janë njerëz me ndjenja, janë njerëz me një kanë kultivuar një karakter, një reflektim. Nuk mund të lëmë jashtë polemikat e forta të gjithë ditëve të fundit për atë që u quhet mini Shengeni, takimi i Tiranës. Për jo pak njerëz në Kosovë, në qarqe politik bërëse, gazetaresk e tjera tjera, Edi Rama u quhet tradhtar. Ju si mendoni? Emërtimi tradhtar ose patriot ose trim ose frikacak, emërtimet të tilla janë gjithmonë kanë një simbolikë relativizuese. Është një emërtim relativ. Nuk ka absolutisht askush të drejtë të përcaktojë se kush është tradhtari dhe kush është patrioti. Për mendimin tim, edhe Esat Pash Toptani, që konsiderohet si tradhtar në opinionin publik, nuk ka patur një gjykatë e cila të emërtonte Esat Pash Toptanin si me një emërtim të tillë për një akt tradhtie konkret të dëshmuar në një gjysh të përcaktuar. Thjesht ishte atentati që atë pastaj e mitizoi si një tradhtar. Nuk them, nuk gjykoj veprimtarinë Esat Pash Toptanit. Por e vërteta është se Zoti Rama nga viti 2014 dhe deri më sot ka zhvilluar një veprimtari politike dhe diplomatike në marrëdhënie të ngushtë me Serbinë, çka nuk e bën automatikisht të jetë tradhtar, por të bën përshtypje fakti se ndonëse ai është takuar shumë shpesh dhe nuk ka artikuluar asnjë kritik, jo më ndonjë batut kundër Aleksandr Vučić, me të gjithë politikanët shqiptarë, në Shqipëri, në Kosovë. Po, i thanë në Beograd, Kosova do tjetë e pavarur, Kosova nuk është juaja. Më lejoni të them që dy ditë mbas sa asaj deklaratë unë kam bërë një analizë timën, është shkruar, është botuar në një libër, dhe kam shkruar dhe kam thanë se ai qëndrim i Zotit Rama, i mbajtur atëherë në Beograd, ka qenë një preludi i një veprimtarie dhe akteve të tjera që do të vinin kundër Kosovës. Qëllimi ishte të krijonte një atmosferë patriotike për Zotin Rama dhe të përlishte të gjitha veprimet e tjera të cilat i realizoi hap pas hapi që nga Jugosllavia e re e vitit 2016, ndarja e Kosovës e 2017-18-19 dhe deri tek mini Shengeni e sotëm. Mini Shengeni do të dështoj absolutisht, sepse nuk mund ketë një mini Shengen në një rajon ku ende nuk janë përcaktuar kufit e shteteve dhe nuk njihen shtetet. Kjo është, nuk ka ndodhur ndonjëherë në histori në marrëdhënie ndërkombëtare, dhe së dyti sepse është një akt i tre udhëhecve autoritativ të cilët nuk janë konsultuar me asnjë subjekt. Faleminderit që ishit me ne në studio. Eci më tej. Lideri i opozitës Lulzim Basha ka diskutuar me kryetarët e degëve të Partisë Demokratike në rreth e aksionin e opozitës për vitin e ardhshëm. Çështja e parë diskutuar në këtë forum ka qenë situata pas tërmetit dhe Basha i ka kërkuar drejtuesve të Partisë Demokratike të ngrenë grupe pune për të identifikuar familjet që ndodhen në vështirësi e nuk kanë marrë asnjë ndihmë. Basha e ka cilësuar kriminale që qytetarët nuk marrin ndihmë vetëm se nuk kanë votuar në 30 qershor apo për shkak të bindjeve politike. Mësohet se gjatë mbledhjes së kolegjit të kryetarëve Basha ka theksuar se ka vetëm një rrugë për ta nxjerrë vendin nga kriza. E këto janë zgjedhje e parakoshme. Lideri i opozitës i ka sqaruar krerët e degëve se pas festave Partia Demokratike do të publikojë propozimet e saj për reformën zgjedhore, e cila duhet të miratohet brenda muajit janar. Ashtu si gjatë mbledhjes së kryesisë, edhe në takimin e kësaj të enjtë, Basha ka theksuar se duhet i hapet rrugë zgjedhjeve vendore dhe të përgjithshme sa më shpejt, pasi sipas tij qeveria Rama e ka thelluar krizën ekonomike, politike dhe shoqërore.
sot mbushet një muaj nga tërmeti shkatrimtar që mori jetën 51 njerëzve dhe plagosi qindra të tjerë. Situata në Durrës, në Laç, në Tiranë vazhdon të jetë e rëndë për mijëra familje që po i kalojnë ditët e ftohta të dimrit në çadra. Qeveria ndërkohë po shkon drejt përfundimit të bilancit të dëmeve për të patur një shifër konkrete përpara se të mbledhet konferenca e donatorëve në muajin janar. Kjo ende shënon një muaj nga rënja e tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit, që goditi vendin duke lënë pas 51 viktima dhe mbi 900 të plagosur. Kjo është gjithçka që ka mbetur nga pallati në lagjen 18 të qytetit të Durrësit pas tërmetit shkatrimtar. Në vendin ku ishte pallati 6-4, sot, një muaj pas lëkundjeve me magnitud 6.3 shkallë Richter, kanë mbetur vetëm gërmadhat. Shëmbja e pallatit i mori jetën 7 personave, ndërsa pjesa tjetër fatmirësisht arriti të dalë pa lëndime. Që pas asaj dite, të gjithë banorët e pallatit u sistemuan në hotele dhe shtëpi me qira. Ndërkohë, shumë pallate në qytetin bregdetar që posuan dëme janë boshatisur. Edhe sot, një muaj më vonë, ka ende banor që po marrin orënditë e tyre shtëpiake. Banorët refuzojnë të kthehen në ato shtëpi ku kanë jetuar prej vitesh, pasi tërmeti shën mbi muret anësore të pallatit. Tani e ka bërë gjatë kohës tërmetit shtesën. Jam drejtu të gjitha institucioneve, me bashki, me komunë, me polici, me ndërtimit, nuk di ku të drejtohem tjetër. Hotel kam qenë tek Resort Diama 2 javë. 2 javë jam te lagja 18 tani. Ndërkohë, në kryqin e kuqëve është shpërndarje e ndihmave për të gjithë të prekurit. Drejtuesi e shtabit e emergjencave civile në Durrës, Rovena Voda, njoftoi se rreth 3800 persona kanë aplikuar për bonusin e qeras pranë bashkisë së këtij qyteti. Deri në këtë moment numri i verifikimeve arrin në 25000 verifikime këto me tablet. Pra, pa llogaritur a konstatimet që janë bërë në fillim ditët e para deri me 7 dhjetor, pra a konstatimet që thjesht shënoi dhe ngjyra në pallat, pra jeshile, e verdhë apo e kuqe. Thumana ishte një nga më të prekurat nga tërmeti 26 nëntorit, me 22 viktima që mbeten nën rënojat e tre pallateve. Në këtë zonë, edhe sot gjen ende pallate shumë të dëmtuara, të cilat presin vendimin për të shembur. Në total, vetëm në Thuman, janë 8 të tillë. Edhe pse temperaturat janë ulur, në çadrat e vendosura nga shteti vijojnë të qëndrojnë banorë që humbën gjithçka. Ata ankohen se askush nuk është interesuar për gjendjen e tyre. Presin kanë ardhur ditë të para kur na ka dhënë çadrën, 3 ditë të para. Pastaj pres si gjithë tjerët. Tërësim nuk kanë bënë, vetëm kanë marrë fotografi kështu. Komunës më kanë ardhur çat herë për kur atë mëti. Ha. Kanë ardhur dhe kanë po. E në të shtejnë, do të vinë nga ne, ku di u ma. Kryetaria e njësisë administrative Thuman, bon me dije se vetëm në Kruj janë 2020 banesat të dëmtuara, ndërsa janë shpallur të pabanueshme 701 të tila. Edhe në Lezhë dëmet ishin të shumta. Ekspertët, pas verifikimit, shumë pallate i shpallën të pabanueshme dhe i shënuan ato me të kuqe. Ndërko ekspertët nga në tjetër ndodhen ende në teren, ku po bëjnë verifikimet e fundit. Qeveria synon që të ketë sa më parë një shifër të saktë të dëmeve për t'ia paraqitur konferencës së donatorëve në janar. Prokuroria e Tiranës shpalli mos kompetencën për hetimin e çështjes Meta Advorani, pas verifikimeve të para u vendos që dosja t'i kaloj për hetim strukturës së posaçme antikorrupsion. Pa kohë më parë, Meta i akuzoi kreun e këshillit të emërimeve në drejtësi Ardian Vorani për shpërdorim detyre dhe zotërim të kompetencave të tij. Pas denoncimit, prokuroria mori në pyetje vetë presidentin si dhe kreun e KED-s Vorani, të cilët dhanë shpjegimet përkatëse mbi përplasjen për renditjen dhe emërimin e anëtarëve të gjykatës kushtetuese. E ndërkohë që dosja kalon tashmë tek SPAK, drejtuesi i kësaj strukture i kërkoi këshillit të lartë të prokurorisë që të transferojë përkohësisht dy prokurorë, Dritan Prençi dhe Vladimir Mara. Një fëmijë është aksidentuar pas dite në Shkodër pasi është rrëzuar nga dera e pasme nga xhami i pasme i makinës teksa udhëtonte me të atin. I mitur është dërguar me urgjencë në spital ku ndodhet në gjendje të rëndë. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur ditën e njëjtë në qytetin e Shkodrës. Një fëmijë 5 vjeçar është transportuar në spitalin rajonal në gjendje të rëndë dhe pa ndjenja. Burimet kanë sqaruar se fëmia e mitur ka rënë nga xhami i pasme me një makine, ndërsa po udhëtonte me babain e tij dhe tre fëmijë të tjerë.
Astrid Lahi, mjek urgjence, sjeron se fëmia tashmë është në mbikëqyrjen e mjekëve, por ka marrë dëmtime në pjesën e pasme të kokës. Gjënat mirë të fëmijës është praktikisht e rënë, kishte paraqitje të plagë në pjesën e pasme të kokës, me çrregullimet e frymëmarrjes, me koshiencën e kompromentuar, jo dhani më shpejt, gjendja është një farë përmirësimit. Për momentin gjendja është relativisht me prognozë të rezervuar dhe fëmia është në animacion. Ja, ati fëmijës është paraqitur më vonë në spital, ndërsa ka planuar se nuk e kishte vënë re rrëzimin e fëmijës së tij. Makina e shefit të paraburgimit në Bradashesh është djegur pjesërisht të mbrëmjen e sëmërkurës. Mjeti tip Benz i Krenar Kasit ishte i parkuar 100 metra nga drejtoria e policisë Elbasanit pranë ish-gjykatës në kohën kur u përfshi nga flakët. Sipas policisë dyshohet se zjarri është aksidental për shkak të një defekti në automjet. Por po hetohet edhe pista jakmarrjes për shkak të detyrës së oficerit. Krenar Kasi ka qenë shefi sektorit të narkotikëve në drejtorinë e policisë së Elbasanit, më pas shefi policisë në Brugun e Peqinit dhe së fundmi shefi policisë në paraburgimin e Bradasheshit në Elbasan. Ashtu si çdo vit, njoftohet se policia do të jetë në gatishmëri për festat e fundvitit. Vëmendja kryesore do të përqendrohet te mbikëqyrja e elementëve kriminal dhe kontrollet për mjetet pirotehnike, pra për fishek zarët. Për të parandaluar ngjarjet që prishin qetësinë publike gjatë festave të fundvitit, policia e shtetit do të jetë në gatishmëri. Drejtimi i menaxhimit të gjithë fluksit të kalimit në pikat tona kufitare për arsye se fundi i vitit shton numrin e qytetarëve shqiptarë që hyn apo dalin nga territori, po kështu vëmendje e madhe i kushtohet çështjeve të trafikut dhe sigurisë rrugore në përgjithësi, luftës kundër krimit, mbajtjen në monitorim e elementëve me precedent kriminal. Për këto arsye, ministri Brendshëm Sander Lesha ishte në sallën operative të drejtorisë vendore të Tiranës, aty ku efektivët i përgjigjen çdo shqetësimi të qytetarëve. Qytetarët bashkëpunojnë, pra të informojnë policinë e shtetit përmes gjithë kanaleve, të cilat janë të gjitha funksionale, qoftë përmes telefonit 112-s apo numrave të tjerë, qoftë përmes aplikacionit komisariatit digital. Vëmendja do të jetë edhe te monitorimi i festimeve në ndërimin e viteve nga elementët piroteknik që thuajse çdo vit shkaktojnë probleme. Këshilli i emërimeve në drejtësi ka dërguar kuvendit listën me 5 kandidatët për postin e inspektorit të lartë të drejtësisë. Në një njoftim për mediat, këshilli sqaron se listat së bashku me raportet e arsyetuara për renditjen e kandidatëve janë tashmë në duart e deputetëve. Parlamenti ka 30 ditë kohë për të zgjedhur inspektorin e lartë të drejtësisë, në të kundërt Artur Metani, i cili është renditur i pari, fiton automatikisht këtë post. Deputetët rifillojnë nga puna në 20 janar dhe zgjedhja e inspektorit do të jetë një nga vendimet e para që ata do të marrin. Në ditët e fundit të vitit, autoriteti kombëtar i ushqimit ka shtuar kontrollet në teren. Në fokus do të jenë produktet e mishit dhe ato me bazë qumshti. Autoriteti kombëtar i ushqimit duket se ka ndryshuar qasjen ndaj operatorëve ushqimor në vend, duke zbutur penalitetet. Me rastin e festave të fund viti, trupa inspektorëve të AKU-s ka kryer rreth 1100 inspektime shtesë me qëllim kontrollin e produkteve që konsumojmë, por fokusi ka qenë më shumë në ndërgjegjësim se sa në vendosje gjobe. Kemi një rënje të tendencës së gjobës, sepse këshillimi për biznesin është goxha i rëndësishëm për institucionin. Mund të them, nëse i marrim të ndarë në qarqe, mesatarisht në 200 masë administrative gjobë, nga 1100 inspektive, sepse pjesa tjetër mund të jenë paralajmërime, apo thjesht vënje duket dhe lënje detyra për masa korrektuese nga vetana e biznesit. Nisur nga konsumi i lartë, produktet e mishit, atyre me bazë qumshi, si dhe produktet e pasticërisë kanë qenë në fokus të inspektimeve. Këto janë dhe sektorët me risk për AKU-n. Gjetje ka, për shkak të datave të skadencës apo kushteve të papërshtatshme të ruajtjes të produkteve ushqimore, për mos respektim të niveleve të temperaturave, apo për kushte higjienosanitare të njësive ku tregtohen produktet ushqimore. Në rastet që inspektorët e AKU-s gjenden përballë gjetjeve, kanë masat e tyre administrative, paralajmërim, mund të merret dhe gjobë, mund të bllokohet dhe malli në varësi të produktit, të riskut që përbën apo problematikës që kanë përpara. Pa kohë më parë, qeveria miratoi disa masa shtrënguese duke ndryshuar dhe kodin penal, në të cilin u parashikua që çdo abuzim që konstatohet në tregun ushqimor do të ndëshkohet me burg,
por deri më tani nuk kemi ende denoncime të tilla. Duke nisur nga janari i vitit të ardhshëm, disa nga shërbimet për automjetet qytetar do t'i marrin online. Digitalizimi i shërbimeve publike ul kostot dhe shmang pritje në radhë të qytetarëve. Njësër shërbimesh që lidhen me Dritorinë e Shërbimit dhe Transportit Rrugor nga muaj janar 2020 do të kryen online, pra në internet. Të 12 zyrat në të gjithë vendin ofrojnë rreth 50 procedurat të ndryshme për qytetarët që kanë një automjet. Në vitin 2020 jemi tërësisht online për 50 shërbime, duke mbajtur vendin numër 1 në drejtori që japin shërbime direkte me qytetarët. Natyrisht disa për shërbimeve mbeten, se janë ato që kërkojnë domosdoshmërisht prezente fizike të mjetit dhe të personit në disa lloj aplikimesh, për çështje sigurie, fotografi e tjerë. Digitalizimi i shërbimeve publike është një avantazh pasi kursen kohën qytetarëve që kërkojnë të kryejnë një aplikim. Ministria Belinda Balluku zhvilloi një vizitë në sportelet e patentave në Tiranë. Ajo që do të ndodhi, dhe që është risi, është që qytetari nuk do të mbajë më përgjegjësi për letrat, dokumentacionet, të cilat duhet të plotësojnë aplikimin, sepse do jetë detyrë e vetëmjësisë shtetërore, në të cilën ai do aplikojë, që të përmbush të gjitha kërkesat që qytetari duhet të dorëzonte deri dje fizikisht vetë. Pra certifikatën familjare, dëshmi penaliteti etj. Gjithçka e cila rregullohet brenda shtetit do të jetë online. Lidhur me shërbimet online, qeveria ka një objektiv. Deri në 31 dhjetor të vitit 2020, qeveria shqiptare synon që 91% e shërbimeve të ofruara nëpër sportele të kalojë online. Në Maqedoninë e Veriut vijojnë përplasjet politike. Së fundmi, kryeministri Zaev ka bërë të qartë se zgjedhjet e parakoshme mund të shtyhen për shkak se sipas tij po pengohen reformat nga opozita. Zaev tha se në këto kushte nuk mund të dorëhiqet e përpasoi, nuk mund të japet rruga as qeverisë teknike, siç është parashikuar. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Zoran Zaev ka mungur se zgjedhjet e parakoshme të caktuara për në 12 prill mund të shtyhen. Pasi sipas tij opozita po pengon reformat në fushat e pagave, pensioneve dhe investimeve. Kema i treba dhe ima. Do të ketë zgjedhje dhe duhet ketë. Arsyet pse mund të shtyhen zgjedhjet janë nëse dikush mund vazhdojë të rrezikojë planet ekonomike si pjesë e qeverisë. Për këtë arsye them se nuk do të lejojmë që dikush në mënyrë jo të pranueshëm, pa rregull, të bllokojë rrogat, pensionet, politikat ekonomike, investimet, zhvillimin dhe shumë gjëra të tjera, me qëllimin e vetëm kalkulimet zgjedhore dhe politike. Kreu i qeverisë në Shkup ma dishtoi se mund të mos dorëhiqet më 3 janar, si që parashikon marrëveshja e përzhinës për t'i hapur rrugë qeverisë teknike, pikërisht për shkak të qëndrimeve të opozitas. Nuk kam ndërmend t'i jap dorëhiqje derisa dikush vazhdon të bllokojë proceset. Pa dorëhiqjen time nuk mund të filloj asnjë procedurë për qeverinë teknike. Ndërsa për opozitën maqedonase VMRO DPMNE, Zaev pret humbje në zgjedhje dhe për këtë arsye kërkon alibi për shtyrjen e tyre. Javën e ardhshme më 3 janar qeveria Zoran Zaevit duhet të pasohet nga qeveria teknike. Si majoranca ashtu dhe opozita ditën e premte pritet të vendosin për emrat e mundshëm. Erdhën në fund të edicionit qendror të lajmeve, ju kujtoj se Vision Plus sonte ju sjell mbrëmjen e spektaklit Këndoni këngën, këndo këngën time, mbrëmja e 8. Sonte mbretër të skenës do të jetë grupi Fisnikët, grupi i famshëm i muzikës pop të viteve 80 në ora 21. Kaloni mbrëmjet këndshme. Faleminderit që na ndoqët natën e mirë.